pikat e karburantit të cilat janë ngritur përgjatë autostradës Tiranë-Durrës dhe Anasjeltas ka rënë prej grabitjeve kota fundit. Pas grabitjes të ndodhur disa ditë më parë në hyrje të urës së Tajlandit ku grabit një karburant, mëngjesin e sotëm është grabitur një tjetër karburant dhe është pikërisht ai i cili ndodhet pas meje. Sipas policisë së Durrësit, ngjarja ka ndodhur rreth orës 3 pas mesnatën në një karburant në afërsi të mikalimit të flakës në Durrës, bazuar në dëshminë e punonjësve në turn. Kanë qenë 3 persona ende të paidentifikuar, që nën kërcënimin e një pistolete kanë marrë xhiron ditore. Bëhet fjalë për një shumë rreth 200.000 lekë të reja. Autorët janë larguar më pas me një mjet tip Ford. Policia pritet të kqyr kamerat e sigurisë për të siguruar më shumë detaje që të mund të identifikojnë autorët e grabitjes. Vetëm 2 muaj të fundit në Durrës janë shënuar 3 raste grabitjesh të karburantëve, cilët janë ngjarje pa autor.